Për shëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin e Kosovës. Kryesia e kuvendit të Kosovës më lidhet sot për caktuar datën e mbajtjes së saansës së radhës. Në rend të ditë e pritë të tjenë edhe dy interpellansa për Kryeministrin Abdullah Hoti të kërkuar nga Levizia Vetvendosje. Në interpellansën e parë, Kryeministri do të raportoj për përfshirjen e ujmanit në marveshën e 4 shtatorit në Washington. Në interpellansën e dytë, Hoti është tuar për temen e të pagjeturve, e cilja është përfshirë në zotimet e 4 shtatorit në Washington. Komisioni etimor parlamentar për procesin e privatizimi do të vazhdoj dhe sot me intervistimin e akterve të këti procesi, për sot janë fëtuar për intervistim nga Komisioni e Shëzëvendës Drejtori Menagjues i Agencis Kosovare të Mirbesimit, Amet Shalja. Po ashtu për intervistim është fëtuar edhe ishë antari bordit të AKP-s, Haji Arifi. Lideri Lëdëkës i Sa Mustafa thot se koalicioni qeverises mund të funksionoj me kush që partneret të kenë vullnet që qeveria të marrë vendime dhe të përbalen me situata që nuk janë të leta. Kreu i Lëdëkës i Sa Mustafa në një përgjigje për transmituesin publik fa se në takime është foljur diqka tjetër, nërka që në rjetës sociale krej diqka tjetër, duke ju referuar partnerit të koalicionit Ramon Shradinajt. Gjithë këtë përplasjet të partnerve, analistët e shohin si luft për posin e presidentit Edicionin e vazhdojmë me informacionet të tjera, rruga që do të ambaj emrin e tre heronjëve, Zahir Pajaziti, Hakif Zenjolahu dhe Edmond Hoxha, nuk është se ka apsuar do një ndryshim të madhë, prej se janë përuruar punimet. Si pasoj e kësaj, gjdo ditë në rrugën Prishtin Mitrovic, kriojnë kulonat gjata e aksidentet shumëta. Por orimi fillimit të punimeve të rrugës nacionale Prishtin Mitrovic ishte bërgati dy vjetë më herët, Por rruga që të dëmban emrin e tre eronjve Zahir Pajaziti, Akif Zainullahu dhe Edmund Hoxha, nuk është se ka pasën do një ndryshim të madhë që nga jo kohë. Ndonë që aty këtu shqetë se punimet po vazhdojnë, intenzitetit duke të jullët, kështu thonë banorët e fshatit Magjunaj, ku do të lidhët Magistralia për të dalë në smrekonicë. Si qdo herë në Kosovë jo e dini se vonohen shumë, që është për të ardhur keqë. Për arsye se kjo rrugë ka frekuencë shumë të madhe zakonisht verës kur na vin mergëmtar ton bllokohen që për rrugën Stanovci të deri në Mitrovicë është kolona e, e papërshkueshme e, e shumë me vështirësi. Por jo shumë kilometra më tutje rruga për në qytet të vështrisë, që është pjesë e rrugës nacionale Prishtinë Mitrovicë pothuajse është në përfundim, megjithatë ajo ende nuk po lëshohet për çarkullime tëra, Si pasoj e kësaj, gjdo dit kryon kolonat të gjata, pritje me urtë të tëra e aksidente të shumëta. Nuk ka dit si s'ka aksidente. Sot në spori ka posë aksident një traktor, me veturë, nuk ka dit si s'ka aksident. Nuk e di pëse arsujem pëse se lëshojnë ata këtë rrëth, kështë e rrëth dhe u kry moti. Kjo si shpo shijet, problemet janë konshme, të jarë zakonshme, të lovije makinave, pa ndërprej, rruga ka është doshë më shu që spoku 4 vita, 5. Kjo zvaritje në këtë pjesë pëndot për shkakt të ndërprerje së punimeve të kompanisë nërtuese. Pas i kësaj të fundit, Ministria Infrastrukturës i a ja ka borgjë më shumë se 100.000 euro, drejtori urbanizmit në vështri thotë se rruga tashmë ish dashur të lëshohi për qarkullim është dashur nga, nga mesi vitit, veç tjetë për, e përfunduar aje pjesë, dhe thash për shak të kynjë këtyre punëveçtes që kanë dalë, dhe të të kemi këtë zvëvarritja dhe nga, nga kompanija që menej që me drejt është, është duke e estopu punën për shkak mështë pagjesës nga, nga Ministrija Infrastrukturës. Për të gjitha këto probleme dhe pas insistimit të vazhduëshëm të rëtëgës, Ministrija Infrastrukturës as pas të ditësh nuk aktuar përgjigje, E rikthemi aktualitetit me pandemin, ku Instituti Komtari Shëndetsis Publike njoftoj për 2 të vdekur dhe 186 rastet reja me koronavirus gjatë 24 të në Kosovë. Në njoftim bët e ditur se janë kryer 1.049 teste, ndërsa janë shëruar dhe 54 pacient. Si pas shifrave të fundit, numri të vdekurve nga COVID-19 19 ka arritur në 663, ndërsa numri rasteve aktive është 2.192. Spitali i Pejës njoftoj se 25 pacientë të infektuar me COVID-19 po të rajtohen në këtë spital, 4 prej të cilve në gjendje të rënd. Situata me koronavirus është përkecuar në Macedonin e Veriut, atje e gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 22 viktima si dhe janë registruar 561 raste të reja me COVID-19. Ishte kjo e të rapër të edicion të lajmeve, ne ju falemdrojmë për vëmendje, miru papshim.